Shqyrjeti e Beluli vazhdon të jetë një ndër këngëtarët më të dalluara në skenën muzikore. Ajo me zërin unik që ka në çdo kohë krijon atmosferë të madhe, të është unike në çdo aspekt. Përveç kësaj, këngëtarja në fjalë mbetet unike edhe në stilin që ka, duke mos u lëshuar rrugën e vajzave të reja. Në një imazh të fundit, derisa shihet bashkë me nusën e saj, të dyja kanë zgjedhur nuancën e njëjtë të fustaneve.